Duke folur për zbatimin e vendimeve të Kongresit të 5 të partisë për vënien e interesit të përgjithshëm mbi internet. Në fillim ishte kinemaja, më pas televizioni. Ato na ushqenin me kronika gri, me shumë propagandë dhe pak të vërteta. Fjala zhurmues ka ngacmuar në memorien tuaj. Ka bërë zhurmë në skutat e thellat kujtimeve, duke sjellë në imagjinat televizorin Iliria Bardezi. Një televizor me një band të vetme atë të VHF-s. Bandën tjetër UHF e sajuam vetë me atë që quaj kanoçe e grupit. Kështu nedve ngrinim antenat dhe mundoheshim të eliminonim zhurmuesin e kanaleve të huaja televizive. Po cili ishte zhurmuesi që bënde lavazhin e mendjeve tona? Mirë mbroma, një tjetër vit, një tjetër histori sonte. Do të qëndrojmë me vitin 1953, i cili do të mbahet mend si viti i vdekjes së Stalinit. Vdekja e Stalinit shkakton një emocion të dyfisht në të gjithë botën. Një pjesë të cilët e përjetojnë me dhimbje vdekjen e liderit komunist, ndërsa një pjesë tjetër që shohin me vdekjen e Stalinit mbylljen e një epoke. Në fazën e fundit të qeverisjes së tij me vrasjet, persekutimet, internimin e mira e mira njerëzve në përkampe arriti kulmi i një regjimi diktatorial. Udhëheqësit shqiptar do të jenë ata që do ta përjetojnë me shumë dhimbje vdekjen e një prej diktatorëve më të mëdhenj të historisë. Është 5 mars 1953. Sekretari i përgjithshëm i Partisë së Punës së Shqipërisë dhe kryetari i Këshillit të Ministrave, shoku Enver Hoxha, për i betimin e popullit shqiptar për para Stalinit të masë. Ne, populli shqiptar, punëtorët, shqiptarët dhe intelektualet e Shqipërisë, burat dhe gratë, të rinjtë dhe të rejat, duke ndjerë thellë në zemrat tona, i dhërimin e masë që na shkaktoi fundja e të shtrëngjit e taluruarit Josif Visarionovic Stalin, e ndjejmë sot veten më shumë se kur afër jush, dhe duke ju përqafuar me dashuri të madhe, të vezër dhe motra sovjetike, betohemi sot para shokut Stalin, e do t'i qëndrojmë të besni këtë çështje së madhe të Leninit dhe të Stalinit, dhe bazën e ruajtjes faqes, dhe në qovë se mbrojnë atë gjë në fund, do t'jetë namur jonë, që do të na prije në këtë betejë të shenjtë. I gjithë populli shqiptar, i një trup i vetëm, betohet sot kolonisht para shokut të madh Stalin.
sa të jetë jeta i paruar do të mbetet kujtimi i Josip Visarionovic Stalinit. Gazeta e datës 21 shkurt boton këtë shkrim. Nesër hapet gjyqi kundër spionëve diversant. Në ora 9 paradite, në 22 shkurt 1953, hapet gjyqi kundër spionëve diversant në shërbim të spionazhit anglez-jugoslav e grek. Kemi menduar ta fillojmë programin ton Histori me Zhurmues pikërisht me njërën nga këto ngjarje. I ftuar sonte në studio është zoti Pjetër Kolec Lulaj dhe djali i tij Agustin Lulaj. Aty nga vitet 50, ju keni ndihmuar djalin e dajës tuaj, kushririn e parë, Ndue Vuksani, që ta ratiset. Ju në çfarë zone keni banuar? Në Tale. Të Lezhës. Shurdan, po një fshat. Keni pasur prona, jeni cilësuar kulak. Shurdan, tre kulak në fshat kemi kenë. Unë, Gjajajim edhe këtë dajajim, po këtë, që i kom vlahën të shumë. Ndue Vuksani? No, pash i jatëm e no. Po. Ishim në kulak në atë kohë, qilësum, si familje, fidon e përshkatuan njërës pa gjyqë, përshkatuan gjithë një Kosokollin para poplit, pa pas asi vetëm si me ba shemull. Këti të ashti hini tuta dhe hini friga me pa kundështim, me pa dëshim, edhe thot, jam kushtet me ikësut, më lagu, thot, pjetët e se unë, thot, nuk më të rikëpa në përshatojnë edhe ne, thot. Thot, unë jam kushtet me kalu, thot, urën e Lezhës. Unë atër jam ba, shkaktar, kam marrë kargo, karën me, i thom karën e qërës, me kashtë misit, e kam futën kashtë misit, nën, edhe kam kalu urën e Lezhës. Kua datë që ishte kashtë, do me alin miku se ka ngellë pa të agjiu, pa ushim, kashtë. Edhe kam kalu për tëjtë urën më tanë, edhe i, kur ka kaluar që nuk ishte frikë se peshe kushese, ka zbrit edhe ka qa ka shkohen, këmë këtë këmë barë shpi. Më folët për pushkatime. Për pushkatime... Qëfar pushkatime shka ndodhur në atë ko? Pushkatime ka ndodhur, për shambull, kemi pas në Gurzë, i thovë, në Rethi Kryqë. Po, vetëm lumi nërmjet kemi pas. Po? Në ratat, ndodhur pushkatur në Babregjën, i thovë, në mes poplit, e pushkatur e qeveria vetë. Me pa pik, me pa dëshim. Edhe një shtatar ati kur e tha, e vrau, tha ushtari, pra i tha më spalë, tha. Edhe shiligojnë, tha. Më shiligojnë, edhe i bëha në rathejmën këtë qërkë, edhe mërë 20 vetë, i lidhën tonë me tela, me gjema, e i kanë qënë kryjë. I kanë majhë 10 ditë në tortura. Kanë qënë nga familjet ndryshme? Këta ishin familje, si më thonë, të shenjohën prej sugurimit, për me bëha shemull. Me qëfar mbiemri? Ishin se ishin sot gjoha si pranarë, si njërës... Me kamje? Niko qirëshin pak. Me kamje? Me pasuri? Me pasuri. Nërë ata ka këna, i kushin jemi, gjallë vati. Bashkë i kushin joni. Po. Edhe i kanë majhë 10 ditë. Mas 10 ditë kanë si edhe 9 vetë. Lidhën tonë të turturuëm sa që me zika necë në kamë. E kanë si atu i kanë zbritë. Afrë vërrezat ku kishtin vëra Babregjën. Një nërë ta, ka shumë njësë të gjallë, i thotë, gjallë nuk më leci, thotë se i kom kam të eqëptu me, thotë. Thotë, durodha 2 minuta se për të shnoshin, thotë. Aty kanë marë dhale Mark Mirit, e i kanë qohë drejt aty ku kanë vëra Babregjën. Edhe i kanë përshkatuat tonë me, sigurisht me automatike, me që kanë pashë. Një nërë ta, ngelli gjallë. Nikola, tha, më fali pushka, tha, më fali një tha burra. Po, po, i thonë, hojsh parabeli një fetë, a ja futi kaptin, tik, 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 edhe u paluat që gjithë, dhe të vetë. Ta shti nga kjo impresionim, nga kjo frikë që hini,
revolucion i madh. Thot, po më përshatojnë edhe ne, thot, të daja. No. No. Po të ashtë, ja, më le thamë, ishala, a më në më qitë i madhon urës, po, hëmë qesë. Bon atër që ju thash pare, e kalova, edhe ikë në qanë e shkune, ikë një Jugoslavijës e ku shkune, ikë në qanë e shkune. Si e kapën ndohën? Kishte daltena, veti të retë. Sukre imi ka këllë një fortë, ka pas lidhe e bashkë. Dy sukre imi tona, Joni edhe e Jugoslavijës, edhe këta ishin djenisë janë të arë, tre dhe diversanta. Edhe këta kanë shku, i kanë thut me një grobë gëllëshiret, i thomë na. Edhe i kanë shku aty, ka, sugurimi i ka izbulua, i kanë nërthu me tri rëthejme thonë, më ta shqy që më kënë aty, eh? Edhe kanë baj batare po rrërët, dy i kanë vëra dy, nën e kanë plagos, nën, në kam, në krah, edhe në kokë, edhe ka kap gjallë. Në këtë moment, i kanë si në fushtan, i të thonë në shatë aty në paradejsh lesh, kanë të brit dekunit, këta kanë majtë në kam për shemblë, për me pa, si figurë. Atër, unë në atë rast, më thënë drejtë, unë kam kanë në bërkë. Edhe ky, a kanë futat e aty në lovë, në birusa, ku ishe mu. Po ja për vetë, vetëm që thoshe, ashtë në vokësani i plagos në kapë. Ka që di për të ashti. Ky atër, e kanë shqerua, edhe e kanë që kanë futë në bërkë, jëtu në Tiranë, në bërkë vjetër. Aty, halla e vetë, e mota babës, i sodhë shimit prej fshatit, edhe më sëllë mua të ishë, nga të ala ishën, ha mu, në dyshin, këj të në tëreshin lovë vdekjes. Ishte edhe me vdekjes? Sigurat, kërësishin hekra ditë nata natës, atë, se a ishte, ishe kasafan atë. Ma në fund, i kaloj, e se pash ma. Erdi koha, u dënova, edhe shkua në vëri bëpë, në qunë në punime, si a ka e hako, atër ka dalë në ato prelandë, në 53-shin, që po dalin kaq diversanta që janë kapë në atë kohë, hadin. Edhe ky ishte në rata, no, një Kosovar, edhe tre tjë, dy atë tre tjë, nuk më gjenjefërt, pretensër ja lalë me i zetë, pretensër, si sot, të nesmet, ja këthuj në pushkatim, no, edhe unë qajta, më thonë drejtë. Më thonë do shatë aty burgosë, që pëse pëse janë pjetër? Ky thash që atë që këthuj me vdekje, thash, ashtë që unë i dajstim. Masë mërë, thënë, ka qëri, edhe prea sa i kohë e mra, pa ma nuk kem dit, u përvejt, s'kam dit Andres Tina ma, vetëm që ka majtë, kanë majtë një zëllime, në burgime, asë nuk dim gja, asë kua po shkatua, asë kua gërëpos, thoshin me gjenje shtrime, thëmë, që kanë qënë burë sekret, shteti për menzirë sekrete, me, ose me qua nejtena, për janë fjallë ma shtrime, janë fjallë kota. Me përdorës? Sigurimi shqiptar. Dhe me gjoj me përdo, thoshi për me në avan një kuraja ne që gjoj, a i gjallë, nuk a i dekun. Shkoshin familjet e burgu, nuk u prenoshin asë shime, asë të këshin gjirë asë robët e ti në personale, që i kishte me hanë, na, se a, ka i ka i, ati ku të kështë shumëtit, asë që falë përgjizit. Zoti Pjetër, edhe juve ju dënuan? 18. Kom ba 8, jam e lëshu me kushtë, se ishim i rije përnoshim shumë në atëko, kom ba pranë familës, ishim i qilë shumë kulak, në vetë personalisht të armik, ne nuk ishim drejt me hi, asë me folën me njeri gjallë, asë me talukat, asë me mik, asë me sënë, vetëm me ullë kokën se e kali karotës me të palabed, me shkot e punë dhe me shkot. Në këta akt akuz, janë 8 të pandeur. Qfar lidhje kanë ata me njeri tjetrin? Me djeni të me, si mas thane, nuk kanë pas djeni, vëse ata e kanë gjithë kush ka kanë emisojnë e vete punë si diversanta. Vëse i kanë qi se i kanë kapë simit, edhe i kanë bashko bashkë, edhe i kanë qi atë e tanë për herësh në gjyqë. Nërë këta kanë dënua dy me vdekje, nuën edhe një Kosovarë, si mas njës që jam kanë vëri bëpë, që edhe për auto prelanti. Do të transmitojmë një material, të cilin ju nuk e keni parë, i cili ndoshta do t'ju vërë pak në pozitë, sepse do të shikoni kushëririn tuaj të parë në sallën e gjyqit, dhe unë ju kërkoj ndjesë për këtë. Më 22 shkurtër këtij viti, në sallën e kinemas 17 në Tiranë,
u zhvillua gjyqi kundër një grupi spionësh diversant në shërbim të spionazhit anglez, jugoslav dhe grek. Trupin gjykus e kryeson major Mustafa Qilimi. Mbimës prokurori përgjithshëm shoku Sotir Qiriaqi në akt akuzë dhe ti vë në dukje tentativën e imperialistëve të amerikanë e anglez dhe të satelitëve të tyre të tis të monarko-fashist për të penguar zhvillimin paqësor të Republikës sonë. Shërbimet e spionazhit anglez, jugoslav dhe grek grumbullojnë kriminalët shqiptar të ratisur i armatosim në armë të ndryshme, me pushke, me bomba angleze dhe amerikane e i hedhin në tokën tonë për të vrarë njerëz e për të shtënë panik. Por larat e tyre, të nënshtruar nga dollari dhe sterlina, mundohen më kohë që të prishin punën paqësore të popullit tonë. Ky popull i ka zënë këta klysht imperializmit dhe u kërkon llogari për krimet e përtrafin e tyre ndaj atdeut. Kriminelli Qazim Xhake, agenti i tisve të Jugoslav, përgjigjet për krimet e tij. Kulaku bandit Ndue Vuksani i ishte jetur për gjak e kishë menduar se po të binte në përpjekje me forcat e sigurimit dhe të popullit, do t'i dride i zemrë, por që për para gjyqit do të dride i deri, këtë nuk e kishë përkur. Rojtari Trim dhe Vigjilen të Kurant Saraci tregon se si zuri diversantin Qazim Xhake. Dëshmimtarët pohojnë krimet e tyre. Në pretensën e tij prokurori vënë dukje aktivitetin armiqësor të imperialistëve dhe të agentëve të tyre. Ai kërkon dënimin e merituar për tradhtarët e Avdeut. Avokatët bëjnë mbrojtjen e të pandehur. Drejtësi e popullit gjykon dhe dënon pa mëshirë ata që me fike me bomba duan të krijojnë një kasapan tjetër e të dëmtojnë në zhvillimin paqësor të Republikës sonë popullore. E njohën ndohën. Si vazhdoj historia e familjes tuaj? Na konfiskuan, na hoqen prej shpijash, na hoqen prej shatë prej asaj tokë që punonim, që jeshim prëllim, na qënë në breg detit ati ku nuk prëdoshim, edhe i sen, prej senit, du të rritim ishin shumë të mlaja, kem rrimë hangër hintha, gjashtë javë kam hangër me 8 metrë punë, me familjet e me kam hangër hintha të zime, i thom hintha në ato që i digin durë. Tu im lidhë nana e me nërë në fali për shprejnë, të full qarapin në dorë, për me i tjekë, për me nëjëzije, me hangër, me majtë, ne me hintha, gjashtë javë. Në odrit e trupi si kur kemë full spina korentit në trupë, se së në mante, si ushqim për trupin, edhe u dridhëshim. Sa fëmi kishit? Unë kishëm nën kalamaj. Fëmija tonë pa shkollë, pa erë drejtët, si të prezgotuëm, si familje armikut. Si a keni dalë që të rrisni 9 fëmijë me këto kushte pune që keni pasë? Gjithë se që rritë njeri ju. Nuk kanë gjithë varë unit, i thomi në malësot. Rritja e ushqimi e i dopë të atej, u rritën si u rritën. Ku keni punuar ju? Unë kom punua 3 vjetë punuar në kooperativë ma si dura Briburgët. Pa me 50 lekën ditë, u lila me dek unit. I kom thonë sekretari partijës, pashka, këtu. Tha në kjo se desin ka lamajt do të përgjigjeshtim, tha mua. Tha se ti nuk i antarë kooperativë dhe përje punëtorë në kooperativë. Se ishëm kulaku. Po. Në 67 në afut me imponim. Tha se shka bënd din të punë, di unë. Mi u thanë drejten, ishin do komunista që kishin shkoshin mirë me plakun tim, ju drejtojnë me shprehimje. Tha si tja bëjun, thash, ta shpon fusin burt. Ik, tha se si e punëtorë, tha ti, ik ka dush. Kam marrë, kam shilë dy sënët, vesh ka ditë plaku, më fali për shprejnë dhe plaka, i të përama e këtyne kalamajve, që kanë di se ku përshkëj e ku jetëj. Edhe kam nejë si miu që im shihet prej mitës. Kam punon në Baldush Tiranës, kam punon në Galdat, kam punon në Bizë Martanesh, kam punon në Shumpal, kam punon në Nishëm, e mirë ditë atë e kam punon i 22 vjetë, kam punon me nërmarë e Tiranës, me Fadil Mileqin, edhe me Ahmet Sheqin Shefkuadit, më kanë përkra, më kanë një mua. I kanë ngrish letat e kooperativës që i vishin
pushoj e Pjetër Kolesin nga puna se ka kjo është armik edhe kulak, e din të punoj se ka braktis kooperativën. Mu ishëm me nën Kalamaj. Ku do të shkoshë mu me krapunët? Edhe unë kam punua 22 vjetë malesh. Male. Vetëm për me mojtë Kalamajt. E sa kush di sa herë i ka u me fjetë e ama, fleni se ta shkullin buka për jo qej prej gjumit, se do shenë bukë. Bukë s'kishim. Agustin, si e ke përjetuar ti këto vjetë kur babaj punonte në zonat e Tiranës? Jam i datëlindjes 64, 8 mars. Sot bëhem 45 vjeç dhe do me thonë jam ba 24 vjeç kolak. Jam një pi sykajve, që sykajt e bregut matit e njef gjithkush nëse duen me njef. Jam stërnipi i gjithë dhe dvuksanit, i një ti borët që po e shif një që janë shpëshkatu dhe që jam rrit ideal që po të shif një atë debatikun të coli i breshkave. Unë jam një nga ata colet e breshkave që jam rrit me halë me të lashe, jam rrit pa bukën bark, kam hangër mjesin e s'kam hangër dreken, kam hangër dreken dhe s'kam hangër darken, kam punu në kooperativë që gjithë tjërt. Nuk thëmë se kam punu dhe qënë kooperativë, këna punu gjithë në kooperativë, por gjithmonë nga emni kulak, neve në kanë që ku ashtë kanë puna ma e vështirë, dhe unë ku shkoshim punë, dhe ishte kanal me qërmu, si i thënë me hapë kanale, njënën nga loshe e tjetërën qizme. Qizme po mundësisht të qepun me tela, dhe që mos më hënë balta se ujti qarkullot e kadote, si e si e punu me bon sakrificë, një që thallë të plago jem, dhe që me hangër të sopë në buks, se në zdishim gjapër se që punojmë. Më tha ti 24 vjeç, jam bon kolak. Ki bia ty nga vitin 1988. Kishit të drejt kontaktonit me fshatarët e tjerë? Po, e drejt e jo në fshatarët e tjerë ka qenë vetëm kjo. Me shku me marë buken, atje të grulli mafë edhe me pshil gojen. Kjo ka kene drejt e jo. Sepse unë, ku shkoshim me marë bugën e dje në rralë me njerëzit, do me thonë, unë urushim mës neshit i kanë se po më thotë e këmër kolak i qelbun. Në atë kohë, u martu një djallë atje, që me djallin e ashti, më shkoshim mirë për nëshim me ta, si mosha. Edhe më thotë, Agustin, apo vjëndasëm, pëse martoj djali në arsh, për që e vesh me pa, jo me thonë, me shkove marrë në qërmonin e dasme së kështu e... O për që e? I thashe me po dhe, mas i fillë i dasma, ish kërëtari frontit, ku shrinjë atyne, a shku dhe u ka shku ka thonë atyne, që ata nuk e kishin dëshirës me më qitë mu për i dasmet, në që se nuk qitë një për i dasmet filanin, unë do iki, për i dasmes. E kështu si unë... Të marë parësënsh edhe kushtet, problemet ekonomike, halët që nga kishin nesh e për cilë dhe në momentin që hëni demokracia, ishim i dërum me punu. Të nënë fëmijët keni punuar? Të gjithë kena punu. Nuk kanë studiuar? Jo, neve nuk nga kalan kush me studiu. Neve nuk nga kalan kush me ban shkollë. Na edhe të dvjeqaren kure kena ba, unë... Kam shku në shkollë, sepse atjerë ka gani ligjë që dytëroshin me bon shkollën, po s'ki të rëndësi sa mësën këtë gjalli. A vëpëtën? Edhe shkollën e kam maruën, diftesën ma kanë lanë për shkollë, po shkollë s'kam ba. Se shkoshim në shkollë para dite, dhe mas dite shkoshim e punoshim kooperativë, dhe shkoshim emni në nëndës, faliminesh për i të gjithë aty në bregadierve që kanë qenë, që mleshin e punu mu, dhe emni ju shkru dhe nëndës, se e në kënë të dekë për bukë. Do të këthem edhe njerë tek nduaj Vuksani. Por da. Kur nduaja ishte kapur, kishte kryuar familje, apo ja? Kalon djale vajzë, dve që farët. Do të qëndrojmë pas pak me historinë e familjes Vuksani, një histori me zhurmues pas pak. Ashtu si që të regoj historin, Pjetër Kolec Lulaj, nduaj Vuksani la një familje me dy fëmijë.
Rok Vuksani është djali i Ndue Vuksanit, personazhit që ndoqëm pak më parë. Nuk e keni njohur baban tuaj, apo jo? Jo, sa po i linëm. Keni ndonjë imazh të babait tuaj? Vetëm një fotografi të tij. Pra kjo është fotografia. Çfarë dini për historinë e babait tuaj? Unë di shumë, si mas thanjive të nëns, të gjyshes, që në rjedhin nga një familje e pasën, në drejtim të bujësis, në drejtim të fermerve, si më thanë, që e matë shumë për ashtirimit, ka kënë me traktor, me vetur, me makinë shinse, me makinë korse, pra ishe një familje shumë, shumë e zhvillume në bregun e matit. Ishe nërë familjet më të përparume të asaj kohë. Masardhjes, së po zgjasi më atë e përpranej, masardhjes të... e sistemit, edhe baba një kosisht me ta vazhdoj, se kishte shok të kja kovën, kishte lidhje me shumë njerëz me intelektual të Shkodrës, edhe me nëjë që po shkojmë në një pamvarsi realet vërtet. Edhe arriti i farë për zëkutimit, edhe i konfiskim i përgjithshëm. Pra konfiskuan prona? Filloj herë me pajisjet. Po. Ma vorni i thane që edhe tokët dhe të rëzohen gradualisht, se nuk ishën i tokë malë, rrëth 70 hektar tokë, se mos me thanë ma shumë, po, mi 70 hektar tokë. Baba i qoj vetë pajisjet në zonat ku po e detyruam i gjuhë, po, edhe shkoj edhe baba vetë me punu me ta. Ka shku në Korsh, ka punu në Korsh. Ndërko ka qenë shoku i Tuk Jakovës, më thanë. Kanë kenë shok me Tuk Jakovën. Tuk Jakovën në kuën, si thot e gjyshja, thot i tha, thot dhe dërzohen tona, thot dhe dërzohet zhë gjo. Gradualisht, thot komunizmi këte ka. Dhe dalim, thot, dhe ecim, thot një rrugë përparimtare me kënë tani saj. Fillu në ekzekutimet pas gjyqë në Gurz. Një histori që në e tregoj dhe Pietri pak më parë. Atë natë mas nëj, gjyqë i bashkë me babën, ka njëgë nga shpija. Dhe ka ndalë në Shkoder. Ta nuk kanë ditë gjë, familja s'kanë ditë vështë, kanë ikë në Shkoder. Ma shërëfu shpia, kanë marë familjen komplet, e kanë qurë në burgun e Lesht. Unë mund kemë rrëth 2 mujsh. Pra nëna dhe 2 fëmijët? Nëna, 2 fëmijët, gjyshja, agjat, halla, to komplet shpia. Për e Leshtë në kanë qurë në të Pelenë. Internim? Në internim. Fillimisht në kanë qurë të burgu gjenë kasër, sot nëna. Aty thotë unë jam paralizu, ka nejë në spital gjenë kasës, kurse pjesën tjetër, gjyshen, agjat, ishin të pelen, motra, ishte 2 vjeqe, godi 3 për bote, këna nejë të pelen dhe në vitin 55. Baba të shi, ka lviz, gjyshen e ka në zirë një Gustavi, i cili ka vdek një Gustavi, baba ka në lezhë, ka hinë Shkodër, në lezhë, Shkodër, me marë familjen, me marë fëmit, me marë grunë, nanën, vleznit, me i pështu, me ishim të pelen. Duat që ndroj pak një historinë e familjes tuaj, si vazhdoj, basi baba juaj u përshkatua? Masi u përshkatua baba, mas 2 vjetëve në kanë liru nga internimi, nga të pelena. U këthymen në lezhë, në shpi tonë, shpia jonë ishte të zonën. Nuk s'kishim ku me nejë, s'na pranej lezha, s'keni dhen këtu ma. Mas nejë këna shku në Shkodër, nërë misët, tonë, si me thanë, se këna pasë misë aty, këna pasë djallë në ashtë nënës, ka pasë një shpi dy kashe, por nuk ishte në zhenim në strehu ne, aty ko jetu bile dhe në nënë Tereza, për mos me i ba keqe dhe ati, në strehu në një revitë Zef Curanit. I kanë paquit një revitë, një kasollë që me thonë që e ka pa përdorë për thëj. Aja në ka alëshuat shpi, e kena mënu me përpunu i fije. Nëna dhe 2 fëmijët? Nëna jo. Nëna jo. Nëna s'ko jetu me ne. Nëna mos nej se aja ka vazhdu me kene internime, kanë mënu më përzëkutu prep, aja është këthy të pleste vetë.
kurse në dy fëmijët kanë jetu me oqët në Shkodër. Justina dhe Roku. Si shkoj filli i motrës tuaj? Motra jo mirë, ka dhe këshu me rejtë 18 vjeqe. Punë dhije që s'na kolon kush, banim s'na kolon kush, oqët u sistemune, kurse ne s'na lane asë trahim, asë punë, asë kërgja. Ku punuat ju? Unë më sënëj, kur jam bënë moshën 16 vjeqë, kam punu vetëm me rruga uren. Punë e jeme ka kënë rruga ura dhe në 79. Pa letra, pa kërgja. Unë më sënëj në më 79, kam marrë në Shkodër, se një atë vitë në disë motra, i ne një vitë të krytë, të të thush, kërkova punë, më thone në Vulbanë. Thirë në Ogjen, i thone qite jashtë se u internove dhe i herë. Kur e mërtu, më kanë strehu në Tulla, në fabrikë Tullave. Ma vonë në Shëne, kam linë dy fëmi, kam jetu, pa të thush, si më thonë, normal, si ata, për zëgutumit. Kam bo një jetë, vështirë, po. Kam rritja të fëmi. Ju keni një imazh të babajt. Ne këtu kemi një material filmik. Nuk e dinë qofë se doni të shikoni, apo jo? Jo. Të shimi që ka marrë të. Edhe pse shaf dëshirën e kisha, ne pa i shto. Edhe me majtë në kujtes, si që është. Por edhe pse shaf ashtu, se ka bo një hetusi te për të ranë, e kam frikë se dhe ketë shumë transformim. Me gjitha të e shofim. Më 22 shkurt të këti viti, në salën e kinemas 17 ndore në Tiran, u zhvillua gjyqi kundër një grupi spionës diversant në shërbim të spionajit Englis, Jugoslav dhe Grek. Trupin gjykus e kryeson major Mustafa Qilimi. Mbimës prokurori përgjishëm shoku Sotir Qiriaqi, në akt akuzën e ti vënëdukje tentativën e imperialistëve të amerikano-englis dhe të satelitëve të tyre titist dhe monarko-fashist për të penguar zhvillimin paqësor të Republikës sonë. Shërbimet e spionajit englis, jugoslav dhe grek grumullojnë kriminellet shqiptarë të aratisur i armatosim në armë të dryshme, me pushke me bomba englisë dhe amerikane e i hedhin në tokën tonë për të vrarë njerës e për të shtënë panikë. Por larat e tyre të nënshtruar nga dolari dhe sterlina, mundohen më kohë që të prishin punën paqësore të popullit tonë. Ky popull i ka zënë këta klysht imperializmit dhe u kërkon llogari për krimet e përtrafin e tyre ndaj atdeut. Kriminelli Qazim Gjake, agenti i titisëve të Jugoslav, përgjigjet për krimet e ti. Kulaku bandit Ndue Vuksani, i ishte jetur për gjak, e kish menduar se po të binte në përpjekje me forcat e sigurimit dhe të popullit, do t'i dridej zemrë, por që për para gjyqit do të dridej i deri, këtë nuk e kish menduar kur. Rojtari Trim dhe Vigjilen të Kurant Saraci tregon se si zuri diversantin Qazim Gjake. Dëshmimtarët pohojnë krimet e tyre. Në pretensën e ti prokurori vënëdukja aktivitetin armiqësor të imperialistëve dhe të agentëve të tyre. A i kërkon dënimin e merituar për traftarët e avdeut. Avokatët bëjnë mbrojtjen e të pandeut. Drejtësi e popullit gjykon dhe dënon pa mëshirë ata që me fike me bomba duan të krijoj një kasapan tjetër edhe dëmtojnë në zhvillimin paqësor të Republikës sonë popullore. Gjithsesi, unë ju kërkoj ndjes për këtë material filmik. Më vjen keq që ju e ndoqët këtu në studion e televizionit Klan, por njëherë do të ndishtnit. Duket nga gjendja që babai ka kaluar një hetusi shumë të rëndë.
krahasim me fotografinë që i shafun me atë që i pava, është shumë eron, mu pa, është shumë eron. Që kanë bënë atë në këte popull, se nuk është baba, jam i vetëm, është i pjesë e mallë e popullit, e kanë vujtë tonë, por një pjesë ka vujtë shumë. Falneroj për këto pasqyra që jepni, për me dhe një realitet, me dhe një imazh këti popull se qa është bo në atë kohë. Qa është bo, i shalë nuk përsëriten ma, në këte popull. Do t'ju bëj një pyetje të fundit. Ju keni dy djem. Djale vajzë. Djale vajzë. Të cilët sigurisht nuk kanë fatin tuaj, nuk kanë patur fatin tuaj. Çfarë bëhet me ta? Falë Zotit, fëmija, patën fatin e tyne, nima një kosi shkaken e jemja, e shpenzushme, unë i kam shku në Amerikë të dë. Se e pashë që ishe një diqa për mu, se nuk i kishe një të ardhën për ta, dhe thash, të vazhdoj një jetën e tyne. Mësë të kenë fatin e babës tyne. Zoti Rok, të falenderoj shumë që ishi të sonte një histori me zhurmues. Faleminderit për ju. Ju falenderoj shumë, edhe do kisha pas dëshirë nga misioni juaj, se zgjoja ky që jemi që kam kërku, jo e direkt, po indirekt, për eshnët e një ati njeri që i kam kërku shumë e shumë po, su ka kënë vresion politik, ka kënë i përzilshim, ka kënë i sistemit komplet që e dënoj kjo e dënojaj, për mu e ka dënu një shtetit tonë, një regjimit tonë. Pra është një apel i Zotit Vuksani, nëse dikush ka një informacion se ku ndodhen eshtrat e nduaj Vuksanit, i pushkatuar në vitet e komunizmit, mund të kontaktoj me redaksin e programit Histori me Zhurmues. Një informacion i cili do të mbetet në konfidencë dhe që nuk do të transmitohet në asnjë media, në asnjë kanal televiziv, por vetëm Zotit Rok Vuksani. Kudo në vendin ton, fëmijët e festuan gëzuar vitin e ri 1953. Gjashtë ditë me radhë, u qitën sahat e Pallatit Kulturës Salik Elmendi. Gëzuar viti i ri! Mirë se gjitha viti vjetë! Mirë se herë viti i ri! Se shtë shosë që hitë tjetër? Jam i platë në më të ashti. Se me suaj, se e njërët, që i kam? Mre kuri! Ata, punojnë, dhe gjithë një mesel mësojnë. Jam të paste, jam të glinë, tam të hapë, ishe në një, se e mbeli me parti, tregojnë shumë kujdesi për të artin brez të ri. Por do të shkosh t'i shofi zhvet, dhe do të gëzohesh me të vërtet. Ardhur të recitoj vjeshtë dhe ti, shkrimtari Zini Sako. Jam i vogël, ju më shihni, po në zëmër kam një zjarë, që unë nesër kur të rritem, do punoj dhe u të bëhem për partinë anëtarë. Në Tiranë u hap panajiri tregtar lokali qartë. Në të marrin pjesë ndërmarje tregtare shtetore, kooperativat e konsumit, artizanati, e të tjerë që kanë vënë në shitje rreth 2.000 artikuj të ndryshëm me një vlerë të prej 70 milion lekë.
qatar të ardhur nga të katra anë të qarkut frekuentojnë pavionet ku jepet malli me shkëmbim reciprok. Raftet zbukurohen nga topat e basnoje të shumë ngjyrshme të kombinatit tekstilit Stalin. Për ushqimin social në Panair ka një organizim të veçantë. Vlerësit gjejnë këtu çfarë dëshirojnë, perime dhe fruta të freskëta, ëmbëlsira, vaj, mish, djath. Numri i vlerësve shtohet çdo orë dhe çdo ditë. Në Panair u përpajsua edhe qarku i Korçës. Prodhime të ndryshme bujqësore shesin edhe fshatarët individual që janë përgatitur me kohë për këto ditë. Në pavionin e ndërmarrjes shtetënore të parërave dhe të furnizimeve bujqësore, fshatarësia punojnëse gjerën pluje, lesa, kultivatorë dhe parëra të zgjedhur. Punojnësit e artizanatit kanë përgatitur për panairin mobilje, këpucë dhe lodra të bukura për fëmijë. Panairi tregtari i qarkut Tiranës u bë një pasqyre gjallë e ngritjes fuqisë vlerëse të masave tona punojse dhe një shembull i mirë për një tregti më të përparuar në vendin tonë. Po ndërtohet një vepër tjetër e re e socializmit, rafineri e naftës në Çrik. Këtu dikur ishte një fushë e thatë. Sot vlon punë entuziastë e ndërtojmësve të kësaj vepre 5 vjeçari. Mjetet e mekanizuara përdoren me mjeshtri nga punonjësit tonë, të cilët i karakterizon patriotizmi flak, për t'i dhënë popullit veprën e rëndësishme që të përpunoi naftën tonë të çmueshme. Objektet madhështore që po ngrihen në zonën industriale ku do të vendosen makineritë, punon shumë mirë stakanovisti murator Pando Josipi. Po kështu dallohen stakanovistët Dalan Pupo, Guri Kosta, të cilët punojnë në zonën e ndërtimit të banesave të përpuntorë. Në zonën e banimit të punëtorëve të ardhshëm të naftës, do të strehohen mëse 3500 veta së bashku me familjet e tyre. Apartamente moderne po ngrihen për këta punëtor. Gjometri Serafim Kuka, së bashku me shokët e ti, ma tokën ku nesër do të ndërtohet qergje fëmijëve të punëtorëve. Qyteti i ri ku do të përpunohet nafta jonë është një provë tjetër që tregon se populli ynë në nudheqjen e partisë me ndihmën bujare të popujve sovjetik nga ditë në ditë po ndryshon dhe zbukuron çdo gjë për të ardhmen e tij të lumtur. E në këtë natë pranderore për ty, di që
zemra i me shkretë të bukratësi. Mjëllë bukurie o sa fort të dashuroj, shpirë dashurie na të ditë për të mendoj. E në këtë natë pramberore për ty, ndihje zemra i me shkretë për të bukratësi. Mira fjallë për dashurin, yllë të kërkojnë këtë dimër pa durim. Eja pra të lutën qirin tim plot rrëdërim. Yllë bukurie o sa fort të dashuroj, shpirë dashurie në atë dit për të mendoj. E në të natë pramberore për ty, di që zemra i me shkret për të bukratësy. Yllë bukurie o sa fort të dashuroj, shpirë dashurie në atë ditë për ty me ndoj. E në këtë natë pramberore për ty, ndi që zemra i me shkret për ty në krasy. Do të qëndrojmë sonte përsëri në sportin e vitit 1953 dhe të ftuar kemi një nga personazhet më të famshëm të sportit atyre viteve, por gjithashtu një nga figurat më të mëdha të sportit shqiptar, cilësuar si një nga 10 sportistët më të mëdhenj, zotin Ali Kastrati. Mirëseardhje. Një jetë e tërë që jeni përkushtuar kulturës fizike. Një jetë të tërë. Fillim ishte rreth viteve të 38-39. Kur unë shkojnja në Shalvare, takojnja profesor Gaqo Gogën, Dem Karapicin, ishin pedagog të gjimnazit. Edhe me gjohë, u kishe në regullë se unë nuk disha Shqipë. Unë bas lindjes time, jom largu nga Kosova, kom linë me 20 gusht, me 27 gusht, unë kom pjenë në Stambol. Mirë po atë që ngrohi zemra, 15 vjetë që ndetë i Stambol, gjithmonë i digjesh zemra për Shqipërinë. Do të shkojmë Shqipëni, do të shkojmë Shqipëni, do të shkojmë Shqipëni. Një ditë për ditësh, 14 shkurt, 36-ës, nisemi në Mej Vapër dhe këthejemi në Sarandë. Nga Saranda, mbas 10 ditë që nisemi shkojmë në Tiranë, vim Tiranë. Dhe u futa shkollë në Ali Kukaleshi, Ali Demi, Lajë Ali Demi. Gjatë kësaj kohë, shkojnë në rinja të kafe babës. Babë kështë marrë një kafe dhe... Si për kafes ishte një doktor, një dentist. A i kështë nevoj që të fliste turkisht, ishte Kosovar, më duket, Ismet Fahri që shi. Edhe më thotë babës dhe të ma jep të talion dhe të si qirak të mbaj këtu dhe kom nevoj. Po mere, thotë, nuk du të mbaj shumë, thotë, ka një orë, ka dy orë. Mirë, unë shkoj në altë, si për kafes. Edhe kështu që mësova dhe atje shumë gjona. Tu i pastru ato veglat, tu i regu, tu i pregatit veglat, alëqitim dhe tësh. Edhe një kosisht, edhe psove dhe gjuhun, u praktikove dhe me gjuhun. Kështu fillova, përste, mbaroqe pun, je i lirë, dhe për du shko. Edhe unë drejtëm në Shalvaret, shkushet, në fushën e futbolit. Shalvari ishin dy pedagog të cilët pregatisin gjimnazistët. Të dy ishin me arsim të lartë. Jeni ishte nga... Kështë marru, Gaqo kështë marru në Gjermani. Ate për fizikulturë, ishte i pregatitur shumë. Demi ishte pregatit me akademi të Italisë, Romës, edhe ishte shumë i pregatitur. Ju vuna aty në mrapa, tu i ndimu, tu i pregatit të ato gropët e kërcimit, i venshe pengeset, kishin një barak aty me palesër shtu.
aty kishte thas boksi kështu, i vershë thas të boksit. Dhe unë dashurova mbas boksit më tepër. Qartë bëj, boksi dhe handball. Dikur me dhanë palesën, qisët e palesës, se i pastrojshë, regulojshë. Kështu bëna boksier, kështu... Desha juaj e parë e boksit është në vitin 1939-40, mos ka bëha. Rrethor, dhe në vitin 39, vinte një dursa këtu nga dursi, e stërvisi, do të dedaj të stërvitesht, se në durs kishte italian dhe boksier, bas akupimit Italis. Mi pa i kështë e qef të stërvitesh këtu. Edhe mu më ngrofte ardhi ati, edhe ate e ngrofte. Për cilin bëhet fjallë? Vlash Curi. Ishte një burë, një mrekullushëm. A i punat e marangoz i shkëti. Mi pa kështë e qef të stërvitesh për boksin. Organizoheshin atë ko ndeshje ose aktivitete të këtë? Po, fillum pastaj shumë. Unë fillova pastaj të merrem më tepër se sa atje në palesë. Pastaj fillova të shkoj edhe në merra parte të ushtarake kështu. Granatierët ishin në alt ke pallati brigada, më pallati brigada ishin granatierët. Unë spiçë që ndeshëshim me ato me granatierët. Granatierët ishin të mëdhej gjithë. Gjatë javës kina ma do palevore, ka qenë do palevore. Fillova pastaj rregullisht të shkoj të aktivizohem me dhonë me italianët. Të zhvillojmë edhe ndeshje. Po thuj, edhe dy herë në javë bëshim ndeshje. Gjithmonë këto ishin në planin amator, boksi amator? Amator, gjithmonë amator, gjithmonë amator. Paguaj një boksier atëre për këto ndeshje? Jo, s'paguaj, nuk paguaj. Dhe vitit 20 unë kom fillu me stërvit edhe, mu stërvit edhe me djemë të ri kështu. Mora dy djemë të vegjil që të stërvise, të stërvit edhe me dhonë. Fillohet të kem edhe materiale. I Rut Gurash ishte si magazinjer, si kishte pasurik ishte, kishte një magazin. Edhe i themi ati, na e për i palë, na blej në i palë doreza në Italië, se s'kishim në këtë. A i mbleu doreza, mbleu kostume, mbleu disa gjanat të tjera, tas, boksi. Kështu që i kryove edhe unë një si bishim palestet të regullt, ati në shalvare. Fillohet të stërvitem edhe të kem ekip të plotë. Nikosisht edhe stërvideshin mërkulli. Mi po, fillon ndeshjet të zhvillon shumë në përreparte të garnizohet të Tiranës. Kishim të Barsaljert, repat, shkojshim nga garnatjen, Barsaljert bëshim ndeshje. Nga Barsaljert shkojshim dhe fanteria. Në mos gabojmë, italianët kam pasur traditat mira në boks. Boksjert mirë ishin. Po bashkohësi tuaj mbajnë mëndë sidomos një ndeshje me një kampion të Italisë në vitin 1923. Po, 23-shin ishte Mario Deniska, ishte kampion i Italisë. Mirë po, unë atërë isha perfekcionu mirë, isha ngritë në gjithë drejtimet, edhe nga anë profesionale, edhe nga edhe si mosh, dhe thonë drejten, isha taman mosh për të dalë kampion, edhe bom një 6 runde me te. Me pike kom fitu ndeshje. Dhe në 24 pastaj një ndeshje me një boksir Gjerman. Po, në 24 më bom ndeshje me Gjerman. E një ekip nga Hamburgu këtu edhe me zhvillu më ndeshje. Mi po, u peshun ishim 10 boksir. Vendosën italian, ato Gjerman, që në rast barazimi ndeshjesh, pikës, aj që fitu ndeshje të randa, pesh në rand, do të dalë kampion, do t'jepe të kupa. Isha emblema Hitlerit, emblema Lemet Kupe. Kjo ishte një mrekulli. Kjo ndeshje u zhvillu në kinema Donika. Kinema Verore Donika. Sot cirku. Po. Sot cirku. Ku bë më pas dhe restorant Donika? Po, është restorant, ishte restorant. Mirë, u peshum, u kontrolum në mjekët gjithë shka. Na dollëm 10 peshë, s'kishim më të mirë. Në peshën e parë ishte Emrush Arapi. Peshën e dytë Hilmi Reka. Peshën e tretë Dym Murthi. Peshën e katërt isha unë, Mehmet Kryziu. Peshën e pesë isha unë. Peshën e gjashtë ishte Rafael Bishnica. Tani kishim detyrime edhe nga tifozët, se më tepër ishin oficerë gjerman, arbitri ishte gjerman.
anësorët ishin Gjerman, vetëm një, Belulja tipika, kënë arbitri jonë. Atleti i famshëm, Belulja tipika. Atleti i famshëm, atlet me rekordmen. Kështu ne edhe kishim një mobilizim, një dëshirë për të fitu kundra Gjermanve. A ishte edhe vetë ajo urrejtje nga akupacija, akupatorë. Për ne e kishim mateve anët sportive. Anët sportive. Do më thëmë pas kemi qërën dhe në përbaljet tila. Po, shiorja. Mirë po, ndeshën e parë e humbja e mërushi. Ndeshën e dytë edhe Hilmira e humbja. Ndeshën e tretë e humbja dumi. Doli Mehmeti. Mehmeti ka kënë tekniki shumë i pregatit. Ishim bashkë, gjithmonë sërvite ishim bashkë. E fitoj ndeshje. Kundërshtari Mehmeti kishte 22 ndeshje të fituar ndërkomtare. E fitoj Mehmeti. Mu po më pregatit dhe më karapisi bashkë me Rudi Gurashin në Marpaskene, e të qa të më pregatit mu, të më bëmë masajët, të më lidhë dorezët. Por mu s'keni marrë dhe të afitoj edhe në të isha padit. Edhe ashtu ndodhi. Filoj ndeshja rundi par arbitri boks. Unë e vërsolla mirë e mirë, edhe me disa grushtat. Basi goditëm mirë e mirë, shtu. Unë jep i grusht fort edhe me shpatla, shtu. E hudhë jashtë litarve, doli jashtë litarve. Aty ishte një toger shqiptar që runë të muspishtet rendi. E morje e hudhë. Gjermani, arbitri, shau per frukte menë, që bënë? Që do të thotë? E shau, pse e fute mrena. Po e numrët 6, 7, a ju fut në rrinë. Maroj rundi parë, u Leon, Mario ishte menageri, ishte kampioni që kështë fitur me te. Deniska? Mario Deniska. Ali thotë, po kështu vazhdo, prap, kështu me të vrullë, përsëri. Po në antë kunë, përsëri me grushta. Po kom pjenë shumë i fortë, i pa për mbajtur. E marë përsëri për në anën tjetër tani. Në rringun, pjesën tjetër rringut. Ato popli jonë vetëm ishte në për Taraca, në për Periferit, në për Pem, në për Fik, bi Kjegla, në për dritare të hotelit, Hotel Donika. Që gjithë ishin Gjerman në nëske. I fute mund prap në anë tjetër ati, e hop, e numroj 10, knockout, e fitoj dhe ndeshe. Suksesi madhë jemi. Nuk më leshin tokë, më ishin peshë, kështu atë të qunët. Më futën në skenë, u veshëm. Doli Rafaeli dhe Rafaeli e fitoj ndeshën. Në rrënë e pare fitoj Rafaeli ndeshën. E morëm kupën. Mi po, ne na mori popli për krash. Deri në bashkien në krah, në qërë të kështë. Edhe Gjermanët që kanë të reguar objektiv? A, duar arbitri. Kitje, jo, shumë objektiv. Arbitri edhe ansortë. Kjo ishte ndeshje. Kush i organizon të këto takime? Klubi Tiranës, Sport Klub Artikultur Tirana. Të cilët kishin... Po, bashkëpunim me Gjermanët. Me gjitha të një sportist amator në atë ko, ku i gjente burimet financiare për të mbështetur? Po, s'ka burimet financiare ishin me atë mundësit e familjes, që a i të familje. Kafja që kishit. Ne dhe një rast që kishim në ndeshje, u detyrëshim me hangër i drek, tek... Luka Papadopulloj ka kënë restorant e Evropa, ka pasë restorantin më të mirë në Tiranë. Te pazari vjetër, diku? Te pazari vjetër. Aty shkonim hanim një antipas, një buk, një pjatë. Basë lirimit, si vazhdoj organizimi sportit shqiptarë? Po, në basë lirimit, pas taj, unë u afrova në ushtri, 24-ën, dhe me ishte ushtarak. Edhe... Kryova një ekipë Skënderbegas, zgjodha Petrit Mërzakun, Petrit Caslin, Suat Bado, Koqa Kalivën, Nasip Gjepsin, një 7-8 djemë të mirë shtu, e kryova e ekipë. Gjetëm një fond nga Rudi Gurashi, disa kështu, sa morëm një makinë, edhe shkum për atë parë në Elbasan, me ekipë për të hapë tani boksin në qytetet tjera. Ku ka boksirët është ti? Italianë që ka i këshin me të kështu, në qytetë Stalin, Kuqovë.
e neve dritën kuqo, i lajmërum ato, ato na pritën. E kryum, rrim kishte i gjithshka, e zhvillum ndeshjet. Pitum edhe aty ato pak kacilët që hajshim pishim një kosisht edhe pitum. Ate makinë e majtën për sëri shkum Berat. Nga Berat u këthim shkum në Vlorë. Nga Vlorë u këthim në Kavaj. Nga Kavaj e në Durrës edhe erdhëm Tiranë. Bom një turne që aktivizum. Në gjithë qytetet ne aktivizojshim edhe boksirët vendas. Kur mund konsiderohet që është organizuar kampionati i parë? Në çfarë viti? Kampionati i parë u organizuar në vitin 47. Dhe ju përfaqësoheshit me Partizanin? Me Partizanin. Unë kishe kriju ekip Partizani. Kishe kriju ekip të mirë. Dhe besoj jeni një ndër themelusit e... Po. Ekipit boksit në... Boksit në Tiranë. Tiranë s'kishte boksier. Kjo ishte një sebep. Se unë shkojshë nga Shëldare me pi një qaj klubin e Tiranës. Klubi Tiranës ishte ku është Ministria Mbrojtjes Hyrje, ato ka pas një klub të bukur. Edhe pishe një qaj mas në deshje. Edhe si ishte puna, që përthim, një joj dy deputet të ugrind, një deputet i Tiranës me deputet Korçës, të dhe ju s'keni baks, Ramazan Njëlla ka kënë deputet, e ka shpinë ke gjamia tabakve, i thojnë, aty e kësi shpinë, e jifshën, aty me erdhin atë, si ka musikë, s'ka baks, po ne kemi baks, të ishe vetë me vete, atër ju vune unë, që i bona ekipe, kryova shokë. E kjo ishte shkaku që... Deputeti tjetër nga ishte? Korçari ishte... Sepse Korça kishte një farë tradita. Korçari kishte boksier. Refajlisht një sa sotir Poleno ishin me boksier me famë. Shumë rëndësi në atë ko i kushtoj dhe Spartakiadave të ushtrisë. A, pas taj filloj Spartakiada. Vonë fillon Spartakiada. Po unë ishe gjithmonë në Partizani, shpiqëndrore. Jo vetëm me boksë, isha kino operator, të dishte. Vërtet, ju keni një, edhe një tradit familjare në qëshën e kinemas. Po si. Blep, me këtë rastë ndua të kujtoj edhe lajmë tuaj, pa, i cili pa, ndarë nga jeta para pak ditësh, pa. I cili ka punuar në kinostudio, në këto ambjente. Po, ka kjenë piroteknik. Kur ishit pra në klubin e Partizanit, ju punoni dhe si kinomekanik. Jo kinama, jepshet shfaqe me autokinama në për repartet e ushtrisë. Se dikun i do, mishe rogë, si s'kishte e rogë për si boksier, si trener. Po. Ma avon pas te, edhe kjo mbeti roga ime, gjithë jetën kjo mbeti roga ime. Do më thënë, emërimin ju në klubin Partizani e ke pas? Kino operator. Kino operator. Kino operator, gjiroj që jepshet shfaqe në gjithë repartet e Shqipërisë. E mishe jugën, kështu, mirë të është jugën, që nga Elbasani filloj shë, Librasht, Emerald, gjithë repartet. Shdo në atë një qëfa që i pëshe në për reparte. Në Korçë që është 2-3 reparte kështë, 2-3 reparte në Korçë. Vishën dhe të pëllen. Ndo është apo dalim pak nga tema e sportit. Por qëpar filmash shfaqnit në atë ko? Filmat sovjetik ishin gjithë. Po unë knaqe që njerëzit se... I rash një turne i herë, filim. Turne në dytë, pasaj të shë... Po mirë, pëse më stjap shfaqnit Bregudetit? S'kisha programën, s'kisha repartet vogla, repartet. E i rusha tre ditë për vetën time, që i të futem tjapë qëfaqje Bregdet, në për ato shpijat e fshatet e Bregdetit. Jo në Dërmi, jo në Qiparoj, jo në Palasë, jipë që ka i qëfaqje. Mi po ato knaqëshin, ma mushin edhe makinën me portakalla. Kështu që vishem me i kuintal portakalla. Përndesë të 35 vjetori themelimit të ushtrisë sovjetike, u zhvillua Spartakiada e 5 dimnore e ushtrisë sonë popullor. Në boks, ndeshen mjeshtri sportit Mehmet Kreziu dhe ushtari Bandi Dimër.
Atika fiton mjeshtit sportit Mehmet Kryeziu. Në ndeshjen e mundjes marrin pjesë mjeshtri sportit Ali Kastrati dhe Bajram Kurti. Mjeshtri sportit Ali Kastrati. Batakjada që një njarje sportive më rëndësi për ushtrim populore dhe për vëndin tonë. Në të muar pjes, ekipet e rëpateve të më të mira ushtarake. Gjatë garave të ushtyën rekorde kombëtare dhe ushtarake. Spartakiada tregoj zhvillimin e matë që kanë marë fiskulturë dhe sportet në repartet ushtërake të ushtërisë sonë populore. Spartakiada ka pas sukses atëre edhe vinin të gjithë prindërit ushtarët nga gjithë Shqipnia ishin atëre edhe vinin nga Durrësi, nga Shijaku, nga Kavaja, nga Kruja. Vinin prindrit, boksierët, mundësat, peshngritësat, atletë, futbolista, gjithë sportet. Edhe në peshngritje më duket keni disa rezultate dhe rekorde. Po, unë kur punojshë në Shalvare, kishe 3 hekra vagoni. Edhe mërshë me këto 3 hekra vagoni punojshë. Ato ishin nga 36 kile. E mishë një e veshë në balë. Dytë tjertë e mishë e punojshë edhe punojshë. Ka 36 file, është e i hullë së poshtë. Mirë po këte jastërviqë edhe të tjerëve, vishin edhe të tjerët. Ajtë, sare bon ti, sare ngre ti kështu, sare ngre me i dorë ti këte. Ja këto ishin që edhe hynim edhe mu më kjevë. Një osishtë edhe me interesonte të punojshë me hekre. Me gjitha të brezi im do t'ju kujtoj juve shumë për pjesmarje në ndeshjet e futbolit si masazhator, por edhe në ndeshjet tjera sportive. Pa. Kur ju dilnit në tapetin e blerë, gjithë publiku, brohoriste... Unë masajin e kom fillu 21-shin. Atere marova tullëtën mjekësore. Me dibra më thojte do të bosh edhe masajator. A i më thojte, se unë më vinte për dush, me thojnë dhe, se unë edhe sportiste, atë atletë, kur viteshin atje në stërvitje, ose futbolistë, kërë vite në stërvite që i ndiqë ndeshjet e futbolit të Tiranës, unë shkojshë i fërkojshë, shkojshë i mjekojshë, kështë një kryqë-kryqë, një çantë kryqë-kryqë, edhe që isha ato alkohol, jodio, pamuk, të tashë fashë, i mjekojshë, i isha hi, mirë po kërë marova pas të e këte, u bona masajator, po këte i kësha, po thuj, me diplomë, po thuj. Detyrun profesorit të bëhem masajator. Me ekipet sportive besoj keni shëtitur në gjithë botën? 4 kontinente kom shëtit. Edhe tani që jom largun, sigura, me shpirë, sigur jom në ato. Ju jeni larguar nga ekipet sportive, por nuk jeni larguar nga profesioni. Jo, jo. Dhe lejoni që për herë të parë, unë të bëj një publicitet, dhe të them që profesori punon në klinikën që mba në emrin tuaj. Spondilatrohë, cervikale, gjona kështyre të këtilë, traumat të ndryshme, paralizat të ndryshme. Mund të më thoni se cili është sekreti i forcës dhe energjisë tuaj, përveç atyre portokajve që keni marë me kuintal në bregun e detit. E di si është puna, e para që regjimin do të njëri o du të majë. Besoj se do të takojemi përsëri këtu në studio për të kujtuar historitë e sportit shqiptar. Faleminderit shumë. Të falenderoj, profesor. Faleminderit.
pres ditën që në krahët e mi të derdhesh, ty afër të të kem për të rjetën, se asnjë gjë në botë tjetër s'dua, besyrit tënd të sigurojnë për mua. Në zemër ty të kam e tjetër s'dua, besyrit tënd të sigurojnë për mua. Krahët e mi të derdhesh, ty afër të të kem për të rjetën, se asnjë gjë në botë tjetër s'dua, besyrit tënd të sigurojnë për mua. Në zemër ty të kam e tjetër s'dua, besyrit tënd të sigurojnë për mua. Zemër ty të kam e tjetër s'dua, besyrin tënd të sigurojnë për mua. Jemi në vitin 1953. Një vit më parë është krijuar Kinostudio Shqipëria e Re, e cila ka filluar të realizojë kinozhurnalet dhe dokumentaret e parë. Ndërsa në studiot e Mos Film realizohet bashkëprodhimi i parë sovjetiko-shqiptar, filmi Skënderbeu. Gjon Kastrioti. Ja ku mriu pra dita që të ndahesh me fëmijët. Shiko, birë, kjo është toka e adheut tamë. Sonte një histori me zhurmues është një nga protagonistët e filmit Skënderbeu, mamica e filmit Skënderbeu, zonja Adivije Sharofi Alibali. Unë dua të di historinë
se si ju u bët pjesë e grupit të aktorëve të filmit Skënderbeu. Jeta ime është shumë interesante. Është interesante sepse unë në fakt isha balerin, valtare e valdes popullore, por njëkohësisht aktiviteti jonë ishte në valën popullore dhe në gjithë pjesën e operës. Sepse ishte krijuar filharmonia. Po, se u kriju filharmonia. Dhe ne kemi qenë një familje patriarkale, kemi jetuar në shumë harmoni, vite me rallë. Jemi shkputur mrapa. Do më thënë, unë, kushurit e parë dhe kushurit i kisha si motra. Dhe atje në shpinë tonë këndoheshe vazhdimisht, mbi dhe qinë kratë, këndoheshin, afër kishim Kosovaret, që bëjshin ato dasma të bukra. Dhe kja tere unë kam qeni namërume, mas valës, mas këndës. Dhe ambienti ku jetojshë, ishe me këngë. Në atë kohë kishin gramafon, dhe ishin plaka, këtëse ishin dhe muzikë moderne, në shpinë tonë. E kështu tashi kisha agronalien në klasë, në vitin e 7. Më thonë të gjithmonë, ishe kriju një grupë. Hajde, Adi Vir, të fillojsh dhe ti me ne, se më qifte atje që kërceqim në ato të shkollës. S'kisha pranumë, një dit e vjenë profesori Panajoti, zjetë sa vajza, shkum të nesme, në një për i bishkur të ashi, në një prof që i bëm atje, na vu të kërcejim, edhe fillum prova të regullta pranë baleti i vogullë pranë teatrit popullorë. Dhe qfaqen e parë e kemi dhënë në vitin me 10 kërik 1928. Në vitin 50 lindi tashi nevojat se do të kryosh filharmonia shqiptare. Gjatë se kohë ishim mbritur. Unë isha në vitin 2 pedagogik, tjetëri ishte në gjimnaz, tjetëri në violim. U bëm ledhje me në krye drejtorin Koljakovën të ndjerin, që të bësh thirrje gjithë prindve, do krijosh filharmonia shqiptare. Asnjë prind nuk pranoi. U prish mbledhja. Zoti Koljakova i afrohet motrës, se motra madhe ishte 10 vjet më e madhe, ajo më përfaqësonte. Ti thush babës sot nesër do bëhet mbledhja dhe ju lutem shumë sot, ti thush ti bësh fjalën e unë, ju do çoni të para të shkruani Adi Vir. Baba kishte ndëgjuar gjatë se kohë, kishte bërë jehon jashtëzakonisht madhe grupi i vogël i baletit. Baba jam kuptot kudo që shkoj ndëgjoj fjalë të mira për këtë vajzë. Mjesu i Koljakovës. Dakord, besoj se kjo do vazhdoj tjetë. Kështu u regjistrova unë, u regjistruan gjithë shoqet e mia, filluam filharmonia shqiptare, ma vonë ka ardhe motra ime Sekina Sharofi, edhe kushurina tjetër Yllka Sharofi. Nga ky, Bres. Nga kjo saga i themu në Sharofve, dollën tre balerina. Që bëjshim ne në këtë filharmoni? Një aktivitet i jashtë zakonqëm, i paparkun, 5 mars në gjitha festivalet. Që në Berlin, Budapesta, Berlin, Varshav, në Mosk, i katrin Mosk, edhe me qmime personale, me që të them, me sukses, gjatë se kohë këtu veshë i Val Suzanimi, Rigoleta, pjestari ishim ne, edhe programin e Valës Popullore dhe këto. Me një fjalë, një brez i pa lodhur dhe pjesëmarës në tërë aktivitetin dhe i vitin 57. Unë da pastaj ansambli veç, opera veç. Unë dejta në opera, kam kërcy ka Lili Ajria, gjithat spanyole, pastaj kam kalu dhe në ansambër, mersha pjesë në të dy, deri në fund, deri në vitin 75, kur pata atë fatkeqësinë e madhe që më kanë. Ndërkohë ishit një zonjush shumë e bukur. Dhe kjo ndoshta i tëroj që i vëmëndjen regjizorit rus. Ta shi vim atje. Më këshim par një natë në qfaqe, regjizori i shqum, Jutë Kevici, Papava dhe Andrikandesi, të tre. Andrikandesi ishte operatori. To njës të shqum, këshin arë për të parë në këtë tërë Shqiprin dhe për të zjedhë për të parë vëndet, për mu së kisha fare dhe për të zjedhë dhe aktorët. Në fakt, Papava, si që ledzova të sa materiale, kishte arë që në 29-ën, se që të bëj gjithë këtë film, me këtë skenarë, me një përgjëci kaqë madhe, për një hero kaqë madhe, me për masa botërore, nuk mund të bëjështë e mërë në 6 muve, në bashkëpunim me historianin tonë të shqyumë, Alex Budën, që në 29-ën. Edhe në panë që faqen këto, pasan edhe në satë baletit, aty, ma frunë
vazhduan prapë dy valle. Kisha një valle me shtamun, me mizansken, me një djalë që mbushë ujë, shikojnë ka afër. Asnjë diskutim tjetër. Mas një viti, më lajmërojnë, duhet shkosh në Moskë, bashkë me Nejn Frashin, me Mjal Popin, me piktorët, Besa Kar Mrapa, se je do të provosh për filmin e Skënderbeut, je zgjedh për motrën. A do provo, a provosha. Kështu që unë nisa, në atë kohë jeta ime kështë ndryshu, unë isha fejuar me Jusuf Alibalin, njeri shumë të ndërum, i cili kishte kohë që në mosh më tre, më kishte më afrosh e afër, unë si tua që kisha kundushtuar disa e, më në fund e dashurova. Si zonjush e bukur, duhet kishe dhe pretendime, besoj. Edhe, që të flasim, të ashtë që s'kam dhe mosh. Edhe, i dhash fjallë, u fejuam, e dashurova, më bëni për vete, troq, nuk e jeshu. E dashurova deri, edhe të vdekun që e kam, akome e dashuroj. A shue e si jetë ajo, jetë shumë e rëndë, po të kujtoj të e di dhe dje, mu më shkoj lotët. Në Moskë, në kinostudion Mosfilm, të dekoruar me urdhrin Lenin, bëhet gjirimi i filmit Skënderbeu, i kushtohet jetës e erojt kombëtar të Shqipërisë, Gjergj Kastrioti. Regjizori i filmit, laureat i çmimit Stalin, aktivist i merituar i arteve Sergej Jutkevich. Operatori kryesor Evgeni Andrikani. Rolin e Gjergj Kastriotit e lot artisti i popullit të Bashkimit Sovjetik Akaki Horava. Në film lozin aktorët e njohur sovjetik, Aleksandr Vertinski në rolin e doqit Venecis. Alek Zhakov në rolin e Tanush Topis. Këtu meret skena së mundje e reme e Skënderbeut. Gjirimi i filmit bëhet në shumë salla të kinostudios. Në krijimin e filmit marrin pjesë edhe cineastët e rinj shqiptar. Ndihmës regjizori Viktor Stadobarda. Autori Nejn Frashri lot rolin e Palit, bashkëpunëtorit më të ngushtë të Skënderbeut. Regjizori Sergej Jutkevich dhe aktori Akaki Horava përpiqen të krijojnë figurën e vërtet të burrit të madh shtetnor, strategut Gjergj Kastrioti, Skënderbeut. Shqiptar dhe sovjetik do të shikojnë filmin Bikerojnë Popullor Skënderbeu, i cili në shekullin e 15 bashkoi popullin shqiptar në luftën kundër pushtonjësve të huaj. Prova e parë që i bëra u aprovove nga Këshilli i Artistik i Ministrisë Kinematografisë. Kjo fotografi është e kinoprovës. Që më ka, po, më ka aprovuar. Kjo është fotografia. Ku janë bërë gjirimet? Gjirimet janë bërë një pjesë në gjysma në Mosk, gjysma këtu. Dasma, skenat masive, populli jonë, atëhere,
gjysma populli i Tiranës merrte bukën me vete ke kinosudi, atje kalote ditën. Skenat masive bëhet fjalë për luftimet, betejat e mëdha. Në Gjirokastër, në Kruj kanë bërë. Pastaj skenat me kal janë bërë në Kaukaz afër Çiçenis. Kurse pjesa amfiteatri që Vanisa vdesi me pali, ajo lufta që bën Skënderbeu me atë, me Hamzajn, jenë gjithë në Krime, në Jaltë. Ato dhanë shpirtin e tyne këtu në këtë film. Jo zotësit e tyne, se ishi një që i dëgjosha që fliqin frëngjisht perfekt. Duket... Kultura frange po, e ishin në njëzit e shqumë dhe artistët të tjerë ishin të gjithë sa zlushni. Do me thanë artistë të merituar, Gjini e Tanush Topia, gjithë. Një të shkëllqyshëm, veç artistëve tonë që i kishin dhe këto shkëllqyshëm. Por dhe shteti jonë thonë që atëhere ishte edhe nga ana materiali ishte gjysë për gjysë. I film me shumë sukses, mu për vetë në time kam patur nderin. Është një fat i madh që ma dha Zoti, se kam kërcyer 30 e sa vjetë, po fati im që luta në një film që më dha lavdit jashtëzakonshme. Dhe ky film është një 100 filmat më të mirë të botës, në kinotekën botërore. Ka fituar dhe 2 çmime në festivalin e Cannes. E Cannes, një çmime ka fituar regjizori dhe një çmime ka fituar filmi. E shiko si flakrin të gurë të çmushim, amit. Unë nuk do të martojmë. Kuashtit birda fin, pali kuasht, dua të arroj. Nuk martojmë me atë satanik muzakën. Dhe nuk shkoj në bera. Pali kuasht, pali. Ti më shikon dhe i gjithë një hesht. La është në burim. Plokët e tuat lagunat të shëndrisin në nërezet e dilit. Pa kur ti më si e luj me bucel, a i më duket ma i mirë se vena. Ti ishe e vërë. Berati! Berati pushtuen nga Turqit! Burim u vra, unika. Turqit po bëjnë gostit Beratirq. Më falë më mitë që të prisha lëmë të njënë me palin. Turqë! Ku do Turqë? Në përndim të djelit ata do t'jem para dyerve të krujë zjerqë! Si vajzere, kishit probleme për të ambientuar në Bashkimi Sovjetik? Them të drejtën, unë kam qenë një tip e tërhequr shumë,
e vetmume shumë sa të rruqa dhe vëmënden atje të këtyne gjizorve, të cilët më majshin si fmi të rrugës që utojshin me tren nga dy ditë, mi mushin prenat me qikolata, isha me vogla. Mi po e shqetson të shumë kjo gjendja ime e treqes. Edhe, po regjizori është komplet merita regjizorit. Të dua tha që t'i esh natural shu që t'i si t'ka marrë. Nuk do bësh provë me asjeri, dy ere provë me mu dhe direkt do me esh në film. Dhe këshu e kam bërë filmin nuk. Ka pasur skenat të cilat ju i keni realizuar me vështirësi? Por këto skenat e kalit njerë, sepse në kali ishte shumë vështirë që të bëjshë edhe luftë edhe të luftojshë. Deka që e marë e mamicës, mi për vrasja nuk që e marë. To po niseshin, ishën bërgati dhe e lanë skenën ti me bregdetit. Aty, regjizori ishte kasteni luftës, duke në gjujtur, duke thënë me këte partner nuk shkon mirë, një të marë ato, mu në sytë dhe shpanzori synim. Regjisori i skenave të luftës, se ishte më vete? Skenave të luftës, ishte 20 regjisor ato. Mi pa aty që e një tragedi dhe doli synim, vetëm me ato shoqet gratë ishim, ne dhe me 3-4 luftëtarët, sa dhe luftëtarët i këshim marë për ande, ishin specialistë ato. Skenat gjiroheshin në plajën e Durrësit? Plajën e Durrësit, vetëm vrasja ime. Skenat ishin gjiru në Jaltë, këto i këshim bërë gati komplet bagajet në vapor, sa rritin, më thanë, do të vish prapë. Unë kësha planifiku dasmën, këshu që unë nisa, në shtatorë unë nisa prapu, me rusët pasaj, drejten Kaukazë, ati ishte koni zavotë. Do me thanë, të filmat rusë që kemi pane, Kazak të Kubanit, me i kuaj, me ato, ati ishte vëndi. Koni zavotë? Koni zavotë? Ferma e kuajve? Uzinë kuaj. Uzina e kuaj. Uzinë. Edhe ati janë bërë të gjitha këto, të gjitha marifetet e filmit. Sigurisht në kaltë ishin shumë të shqesum dhe nuk në kanë një për më, në kaltë. Po si është realizuar ajo skenë? Ajo është me marifetet e filmit. E kanë hapur, kanë vu kalin butaforë në kamion, e kanë hapur. Unë disha gjitha lëvizjet, turqit i kisha aty, kamerat aty, Viktor Stado Berdën që i mullurin datë. Henë e parë, e që unë për talarë, zero. Po za baleti, shumë dobut. Gjirimet. Gjirimet. Henë e dytë pasaj, duke mulluri, kam dalë ajo e gërsinë atje që qaj me shpatë, në rase kanë parë njëzit. Filmi bërë një buj të jarëzakonshme. Filmi bërë buj të jashtëzakonshme, sa në vitin 55, kur unë kam shku në festivalin e Varshavës, aty, në nëse do të më lejoshti, po ti... Do të lejoshti. Edhe mund t'i presin, gjam që të këshqivë. Unë u nisa 7 zanë, isha shumë e 20 vjeqe, dhe kuptova mujnë në fundit, mi për ishte 4 mujë të ne, ishte gjithë demokracitë popullore, se ishim një me demokracitë popullore. Vëzhdo vitë bëshim të ne. Ajo vale e fort atje që mua më bërë një aqë përshtypje, fitova dhe qëmime të në bashkë me besimi, fitoj dhe grupi, edhe usmura. Usmura më nalun të kërcen 10 ditë shtrirë, me kura shumë të forta, gjatë saj kohë unë kërkova të temë Shqipëri, burim me ministrin, ta themi me së përtem. Po sigurisht. Ishte Ravizalia, ministri kulturës, tha duat ma këthesh sepse ajo rizikon fëmin. Edhe Ravizalia nuk besoj se do ta mohoj, do mundomi ta letësojmë, tha, pa ajo nuk këthe dhe sikur të sakrifikoj fëmin, se e kemi mamicë. Gazetat e qyteteve shkryshin, mamica viziton këtë qytet, mamica viziton këtë qytet, dhe kishin përdet madhë, në autobus rrishin atje me rralë, mërshin firmat. Viti 1954 filloj me një sukses të ri në fushën e artit kinematografik.
Në ekranet e Moskës u shfaq një film i ri, vepër e përbashkët e punëtorëve të kinematografisë sovjetike dhe shqiptare. Ky film i kushtohet luftëtarit të madh të Shqipërisë, Gjergj Kastrioti, Skënderbeu. Gati një muaj, ky film nuk u hoq nga ekranet e kryeqytetit të Bashkimit Sovjetik. Megjithatë, për sot të gjitha biletat janë shitur. Në kinoteatrin Udarnit u zhvillua takimi i kolektivit punonjës të filmit me spektatorët moskovit. Kryerregjizori Sergej Jutkevich u foli spektatorëve me filmin dhe për shtypjet e tij nga Shqipëria. Autori skenarit, shkrimtari Mikhail Papava, shfaqi për shtypjet nga vendi ynë, foli mbi popullin ton punëtor dhe pagjetashës që ndërton jetën e lumtur. Më në fund, foli artisti Sokolovski, i cili u tregoi spektatorëve mbi punën e tij në rolin e Amzajt. Këtu, ata u takuan me një grup studentë shqiptar të cilët studiojnë në Moskë. Spektatorët sovjetikë pan me interesim të madh dhe këtë film. Я знаю, она красивая. Çdo ditë forcohet edhe më tepër miqësia dhe lidhjet kulturale midis popullit sovjetik dhe shqiptar. Deri në moshën 40 vjeç isha familja më e lumtur në Shqipëri, ndoshta në botë. Pas 40 vjetëve thonte populli i fshatit që më shqipshin që vetëm qajsha. Rëdesh i mafa qira të kapi rrugës. Kjo ndodhi në vitin 1975. 75. Masi këshin ndodhur... Fortunat në vetërsinë e artë. Tradhtite ekonomike, tradhtite ushtarake. Të gjitha këto e këshin acaruar jashtë masë e gjende në gjithë popullit. Edhe burim ishte intelektual i shqum, si i till, veshin njerëzit në listë munges vigjilente, sa kishte bë operacionin, pa i dal narkoza, me javë të tëna mbledhje. Unë atë kohë smura tepër rënd. Kush është mjek e di ç'do të thotë 60 përfush leukocitet e veshkës. Nuk më shtroheshin në spital. Doktoresha Oprës me vllan Burg lajmëron të këto që ishin më të forta, thuj të shtrohet se pëvdes. Djemët, njërin më përjashtu në prizborit, se gjoja kështë kënu një këngë, kështë një kitarë që kështë aprurën për i Moskë e vlajtë. Tjetri, librin e Freudit, doli dëshpitar, shoku vetë që e kanë lexu librin. I përjashtu në dhe këto. Nga shkollat. Nga shkollat. Këto ishin kontorno për të... Kryuar të gjithë kuadrin e... Për të kryuar që t'i anin kokën të pjatit. Me muqë bështë. Gjëja me të meshme ishte kur disha nga puna se vetëm një orë ushtrime. Nuk ishim pushuar. Dhe çdo 200 metra më veqin nga ideal të ri që më provokon të më kërkon të nderit. Duke më thënë që ke burin në uzine këshin që burin tim punëtor. Të vim në shpi. Unë shkoj shë në shpi, vetëm vjelësha, mujtë të tana, Naza Libali është dëshmitarë. A shumë ka njësë unë i të një, me 7 datën, me 15 tetorë, 75-ës. Hata e zezë,
Ku ju internuan? Asë njëri nuk e përmend. 100 familje kanë ngrejt për Tirane. A ditë, në 6 mëngjesit, një ditë pa ditë lindjes e Verogjës, kur kanë pa bota se kësha shpina të njoshe, terdet e hequra, kanë shku atje në punë kësha dhe motën time. Edhe i thresin to, hajde i thonë, se kemi ditë lindje në poshë, në saltë, të shokët e vere. Kështë ditë lindja, nesëri. Edhe aty, revolt, po s'kishin në një që të raporton të këshin gjenë, gjevajirë të shokët e mija, bërtet njëra, i thotë. Hikni, më i thotë andej. Qa ditë lindje, di që është bërë sot me, është bërë ata e zesë. Kanë ngëjtë 100 familje të pa fashme nga Tirana. Në majtë kamioneve, ku na qunë. Do të di se ku na qunë. Ne na qunë si kur këshim bërë atentate në Verogjës, në vëndin jo Bodrum, a urë, kur rishin kafshët. Pa pengjere, me dru, me drasa, dera hyqin pullat, pa dritë. Në kë zonë të Shqipërisë? Pa në Labovë. Të Gjirokastrës? Afër Çajupit. Na të vënd na qunë, në vënd e kriminelit. U i s'kishim dhe zbriqim poshtë atje. Na prejnë pensionin tim 2600 lek, mive që ju e pëshin ditë dhe punës, ka këtu momente, nuk i ke marë. Filluat të punoni aty? Unë isha e smur, më thanë, dhe Vjusufin, da që punon, da që pos punon, isha me operacion, u isha me veshka, isha këtë pensionin, të them të drejtën do të atheksoj këtë. Flasin jo sigurimi, jo ka pas një shumë negativ. Fash, më kërkojshin derin. Me ndoti, ka që mërzitëm në Tiranë, sa kur shku në ato kushte, thamë shpëtum. Shpëtum nga Tirana. Ne po vdishim tu, s'kishim bukë. Sa na vishin lekët nga Tirana, se ka qenë shusë dhe lidarë, lezit e mi, kushurit e mi, të gjithë. Sa na vishin lekët ne, na vitin to familja Duka. Bukën, djatin, 4 vezë dhe 100 lekë për nesër, për të marë. Pa bukë, në venduj. Lisha gjithë ditë në lakra, lisha tërfil, një mujë duesht bësh një kile tërfil 400 lekë. Kurse këtu fëmijët e mi bëshin 5 orë rrugë dhe në Çajup, gjithin patatet në ujë, deri këtu. Cop, cop, vishin shdo ditë, arnojsha shdo natë. Edhe akoma na diskriminojnë, akoma nuk jemi në listën e dëmë shpërblimit. Të fshim nga listat dëmë shpërblimit. Mirun, për fëmive që mi hiku rinia, mi hiku jeta. Ty vjetë nuk mlanë me lëvis. E di e kurani saj, ka vdekur, për i ka dokumentat. Kërkova leje. Nuk ju dikte shpirt i prindve. Kam vdekur duke pritur, s'leshin me lëvis. Nga zona ku ju kishin internuar. Po, ne na kishin dënu. Dëndim, internim të përjetëshëm. Me ndo u lirun dy vlezit për burgu, Jusuf Arilbali edhe i tako me internum. E diku është e keqja, se këto që i punojshin sigurim, është punë e tyne, kam pas punë e tyne, ka pas dhe pozitiv nga to, kam njoftu në Gjirokastër. Po, këto të jashmit kanë qenë më të rrezikshëm, se nuk thojshin të vërtetën. Intrigojshin, dy gjëra kishin këto. Të varfëroshin në kurnë, të të kërkojshin në derin, ose të të veshin me shërbim. Këte ma ka të regu Fadi Paçami. 20 dite kanë majtë në arkivolë Fadi Paçami. Edhe to di Lubonjën, për të vunë shërbim në burkë. Edhe kanë qenë burra trima, s'kam pranu. Te e dikë shumë me garanci. S'kam pranu të vehen shërbim. Kurse burri ti me avua asë dadari dhejtë atë... dhe e shërbim atje, se kishim ti ndërnum. Edhe kërë erdi që imë tha, se dullëm prej arse shpia ti ishim aparate, pritë gjdo fatkeci, tha ta shikë. Me gjitha të në imajin edhe në kujtesin e publikut, ju jeni mamica e filmit Skënderbeu. Po, pra, kjo është e keqja, se unë kërceva 30 vjetë,
Keni sakrifikuar. Kam 33 vjet që nuk kërcej dhe s'kam ku të më shohin këto të rit. Po filmi kam bet. Dhe e kam përnder që kam marr pjesë në atë film. Film shqiptar është, i pari është. Nuk mund ta mohoj njëri. Film i parë, pavarësisht se është bërë me ndihmën e sovjetikëve. E sovjetikëve. Unë të falenderoj shumë që ishit sonte në programin tonë Histori me Zhurmues. Faleminderit. Faleminderit të ju. Kooperativën bujqësore të këmishtaj të rrethit të lushnjës. Kooperativistët të gëzuar si në fest, shkojnë të korin grullin e ri, bukën e re, që është fruti punës të tyre të falodhë. Vitin barë bujqësore. Organizimi i mirë i punës kolektive, zbatimi metodove sovjetike rëmbullsi, si dhe vënja në jetë e porosive të partisë të qeverisë, bënë që kooperativistët e katundit këmishtaj të marrin prodhime të bollshme, 22 kuintal për hektar. Gruri i ri gëzon fshatarësinë tonë punojse. Të gëzuar fshatarë tonë drejtojnë për në depot e grumullimit për të dorëzuar detyrimet e tyre ndaj shtetit. Ashtu si gjithë shatarës e jonë, edhe shatarët e lokalitetit Qiak Maminas janë angazhuar që të shlyjnë detyrimet e tyre para afatit. Pogradeci, qytet i bukur dhe klimaterik i vendit tonë. Kujdesi masë tregohet në vëndin tonë edhe për forcimin e shëndetit të fëmijëve. Me qindra pionerë kalojnë pushimet në këtë qendrë klimatrike. Bukuria e liqenit të kaltërt, ajri i freskët, dilli dhe ujë të mulluar, i kënaqin së tepërmi njerëzit që kalojnë pushimet e verës buz liqeni të Pogradecit. Me kujdesin e partisë dhe të pushtetit, Pogradeci nga viti në vitë rritet e zbukurohet. Bëhet një qendër rëndësishme për pushimin e punojësve tanë. Në stadiumin kombëtar Kemal Stafa u zhvilluan ndeshja miqësore ndërmjet skuadrës kombëtare të Shqipërisë dhe skuadrës kombëtare të Çekoslovakisë. Përfaqësuesi i sportistëve çekoslovak solli përshëndetjet vllazërore të sportistëve dhe të popullit çekoslovak për sportistët e popullit shqiptar. Arbitri ndërkombëtar rumuni Konstantin Mitran dha shenjën e fillimit të lojës. Që në qaset e para loja zhvillohet mjaft e gjatë. Lojtarët e skuadrës sonë dhe të skuadrës mike bëjnë zbritje të bukur. Lojtarët e skuadrës vendase, duke bërë zbritje të rregullta, shënojnë golin e parë. Pas golit të parë, sulmet e kundërsulmet e të dy palëve të bënë më të dëndura. E dytë për skuadrën kombëtare të Shqipërisë.
Në lojën e dytë, skuadra mike me gjithse në humbje mban djaktosin dhe fillon të krijoj lidhje të rregullt e të sulmoj her pas here. Me ndërhyrjet e ti, shpesh herë vogli e largon rrezikun. Mbrojtja e skuadrës sonë bën çmos për të larguar rrezikun, por miqtë kanë vendosur të shënojnë edhe një gol tjetër. Duke përfituar nga përleshja para portës sonë, lojtari Çekoslovak, Vapil, arrin të barazojë. Lojtarët e skuadrës vendase sulmojnë më me vendosmëri. Por ata ndeshën gjithnjë me mbrojtjen e mirë që i bën portës vet portieri Hanaçek. Ai ndërhyr shpesh herë duke shpëtuar kështu shumë gola të sigurt. Por në fund, duke bërë një zbritje të bukur, lojtarët e skuadrës sonë arrin të shënojnë golin e fitit. Loja e cila përfundoi 3-2 në favor të skuadrës sonë kombëtare u zhvillua në një atmosferë miqësore. Даже шорохи В звезде замерла до утра И если б знали вы Как недороги подмосковные вечера И если б знали вы Как недороги Не вечера. Dhe si gjithmonë po lexojmë mesazhet që ju keni dërguar se si ju mbahet mend ajo kohë. Ishte koha kur në modë ishin pantallonat e dokut, ndërsa kadifet ishin akoma dhe më moderne. Po pantallonat e stofit vallë ku janë sot. Ishte koha kur shkonin në zbor dhe këmbët duhet i mbështillnin me pece. Ishte koha kur për mod mbanin këpucët e zborit në stinën e dimrit. Ishte koha kur qethja e flokve kushtonte 14 lek të vjetra, ndërsa qethja të ullë 10 lek të vjetra. Këtu të nderuar miq, po ndajemi dhe me vitin 1953, miru pafshim të djelen e ardhshme në të njëjtën orë. Рассвет уже все заметное, Как пожила стабусь добра, Не забудет и Эдни летние подмосковные вечера. Не забудет вечера. Я цвета ли яблони?